Sa i përket çështjeve të mocionit me debat kërkuar. Në nëntor të vitit kaluar kemi bërë një konferencë kryetarësh. Dhe edhe aty përsëri kemi rënë dakord që të bëjmë një bashkim të dy çështjeve në të njëjtin mocion me debat. Raportin e Dashit dhe padyshim të Departamentit Amerikan të Shtetit, jo të Dashit, ish Dashit tuaj. Dhe mocioni me debat që lidhet me nenin 18 të ligjit për rolin e Kuvendit të Shqipërisë në procesin e integrimit evropian. Kemi thënë që sapo të vijë raporti do t'i bëjmë. Padyshim që bie plotësisht dakord, ne jemi gjithë së bashku që edhe ju edhe ne na ka kaluar afati i përcaktuar. Por nuk është as pak e vërtet të vish tu dhe thua që qeveria shqiptare nuk ka raportuar fare sa i përket procesit të integrimit evropian. Ja ku i keni të 4 raportet e dërguara nga qeveria sa i përket nenit 19, ati të raportimit te komisioni dikur për çështjet evropiane, sot për Europën dhe punë të jashtme. Qeveria e ka bërë këtë pjesë, natyrisht që duhet vim edhe tek pjesa që lidhet me këtë debat dhe diskutimi në konferencën e kryetarëve me propozimin që nuk ka pas dakordsi dhe këtu duhet jemi, unë kam thënë konferencën e kryetarëve në datën 7 apo në datën 14 maj, le ta zhvillojmë këtë debat për cilin kemi rënë dakord në muajin maj. Këtu nuk kemi dakordsi, ju thoni që e dua më njëherë, ne themi që ta zhvillojmë në 7 apo 14 maj dhe për këtë çështje do duhet të votohet. Tani sa i përket disa çështjeve që ngrihen si parimore. Dhe kam dëgjuar dhe komunikimin tuaj publik, jo vetëm këtë sot, që ishte një, le të themi, mundësi e shkuar dëm për të prekur shumë çështje e por mos thënë asnjërin prej çështjeve. Ju thoni që mazhoranca u ka kufizuar, madje ju ka mohuar të drejtën që ju të sillni iniciativa ligjore. Në kuptimin atë të miratimit të nisma ligjore. Unë nuk di, unë e ndjek me shumë kërshëri Bundestagun gjerman. Unë nuk di që shumica aktuale qeverisë mes CDU, CSU dhe SPD-s të miratojnë nisma ligjore që vijnë nga opozita e AFD-s apo të Green. Nuk kam dëgjuar ndonjëherë sepse nuk ndodh. Nuk ndodh. Ju thoni, ne të bim disa propozime, ju na i miratoni. Edhe këtu e kam sot një propozim publik. Jemi të gatshëm të miratojmë edhe ju propozime. Po jo me dhunë, as me forcë, as me gërdufje. Nëse doni që të vini të amiratojmë ne, e para është që duhet të vinit na i prezantoni, ti negociojmë, ti diskutojmë së bashku dhe hajde ti miratojmë. Po sot ju dashnorët më të rinj të procesit të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, do t'ju jap një fakt që është fakti më domethënës, jo për ju. As për ne këtu, se ne këtu e dim, për ata që na ndjekin. E ke filluar këtë sesion, këtë legislaturë në fund të shtatorit, me vonesat që patëm deri në konstituimin. Edhe prej asaj dite, ja ku e kemi listën e plotë të ligjeve të parafrimit legjislacionit të përmbushjes së kritereve, parakushteve të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ligj për po i marr me radhë, po 23 ligje. Në asnjërin prej tyre nuk gjendet asnjë vot pro e juaja. 23 ligje që lidhen me procesin e